Dhe të tërgoj pastaj me shumë personalitetet të, jo vetëm të federatës shqiptare të tjerë. Përgjigje atyre ishte, mos u bëni amator, zbatoni regulore. Shumë mirë e këmë thonë. Si duhet si personalist. Mos u bëni pre e si pra, do të luani futbol, se po dollet, se po dollet, në shumë, a s'ke vasë, nuk e vini, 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 në stadium, se ti thu, mos të eshin më. Po e merë pra 3-0 për ato. Ato pra 3 pikët i morën e morën. Jo, s'është vetëm 3 pikë, jo. Me vajtë ardhi. Beograd u rrezikua. Po super ka bërë jeta e futbollistëve. Që u ndërprer ndeshja. S'është kjo ndeshje në ato kushte. Ne bëm, këtu s'ke një shishe. Tu s'ke as një objekt hedhur nga jashtë. Pse do i kesh në fushë atë? Ç'është kjo? Kemi se dënohemi kur ne si zgjidhet në këtë situatë. Do dënohem për prishje të atmosferës sportive, do të thotë ndeshje pa tifozë. Ndeshje pa tifozë. Ndeshje pa tifozë. Kosova me Rumaninë, kupton? Domethënë, ne aty ne për shkimin e kësaj. Ne në intereson në politikë. Jo, ty të intereson, po kur të vinë ata në Shqipëri, do e shohë se që do të ndodhin në Shqipëri, më shkaj në atë ndeshën e kështë. Zdo vinë, më zdo gjetë njëri stadion. Asje të fosë. Mirë, okej, pas ta e është historia e Shqipëris, të nuk do vinë ato këtu, se vinë. Ata i përkun UEFA që mos qishtë të tifoz shqiptarë atje dhe ato nuk do vinë këtu. Esmeralda, është bërë ky deal. Po bëhet është bërë ke marrëveshje. Një marrëveshje. Po pra, po them. Jo, nuk na lejon të fozojmë. Pas ka teknikë. Nuk kishte tifozë shqiptare atje. O vini, të tregoj një kafshërore. Një që se bëjnë se kanë bërë as gjermanët në kampet naziste. Çfarë? Na kanë lënë pa kondicioner ne, skuadra tjetër me kondicioner. Ti prandaj them që ju 38 gradë në dhomë lojtar tan. Dolën një orë para në zemër. Duhet si e pabesueshme ti marr një mendim, edhe zoti Italiu, edhe Baku për situata të tilla, për precedent të tillë. Precedent të tillë. Sa herë kanë? Domethënë kjo tregon që sa herë ne të përballemi me sa herë kanë ndeshje kur kanë ngarkesa të mëdha nacionaliste. Domethënë ne futboll me Serbinë. Dhe jo, s'ka lidhje shumë, do zbutet ai problem. Kanë gjetur do zbutet, po kemi tani. Kanë gjetur vatra të tilla, po ta shikosh edhe sot është në tension Bosnia, pjesa serbe e Bosnjës është në tension me pjesë të tjera të Bosnjës. E jo më me shqiptarët që e kanë historike, e kanë me i luftë ndërto. A duhet të luajmë ne në këtë situatë të tensionuar politike? Futboll, ku futbolli nuk i tejkalon dot. Përderisa aty nuk i tejkalu asnjë mas që quhet hedhje sendes të forta në fush, futje tifozëve në fush, aty nuk u cënua sigurinë e ndeshjes. U cënuan element tjerë, çështje racizmi, çështje nacionalizmi, po këto dënohen me gjobë. Ç'pun ke ti ikësh nga fusha? Ti je kushtet me bazë. Nga këto thirrje dhe nga kjo atmosfera që ngarkohet deri tek ato incidentet që mund të dëmtojnë